pa ndryqim plot me gropa të cilat unë gjajnë grackave dhe sigurisht pa mirë mbajtje. Këtë rrugë dëshmojnë qartë fundin e trishtuar dhe të pa merituar që bëjnë taksat e këtyre qytetarve. Këto taksa bashkia i keqë përdoron në për investime kozmetike dhe plot me palma afrikane, të cilat kanë birë jo vetëm në dëm të taksave të qytetarve, por edhe në dëm të traditës, duke zëvëndësuar pishat e dikurshme mes të shëtitores bregdetare. Realiteti është Afrikan, jo vetëm nga shkëllqimi remi këtyre palmave Afrikane, por mbi të gjitha infrastrukturës, i denjë për një vend të botës të tretë. Pra këto investime kozmetike apo estetike qua një si të doni janë vetëm para e shpërdëruar e taksa paguezve dursak. Me tonë dërtohen rrugë bicikletash të plajë dhe nuk ndërtohen mbi kalime për të shmangur aksidentet. Me to mbilen palma importi, të cilat mund të thahen nga cari dursit, dhe nuk mbilen fidan tipik me zdetarë të bukur dhe të qëndrueshen për klimën e dursit. Me këto para, shkullen shatërvan të bërë nga mjeshtrat e më të arkitekturës dursake, për të bërë sheshe me një shkëllqim të rem për fatë keqë bashkia dursit në tre mandatet e fundit është marrë me investime kozmetike, pasi ato kryo një të rem, Për të gonyer më lehtë në kohufsatë elektorale ka edhe një tjetër element për të mosu neglizhuar, informimi dhe transparenca ndaj publikut ka munguar, pasi në të gjitha këto kantierë ndërtimi mungojnë tabelat me të dhënat e punimeve, shuma e investuar nga bashkia dhe detajet të tjera të dobishme për informimin e publikut. Edhe në rastet kur këto tabela vendosen, informacioni vjen i cunguar, duke cënuar kështu informimin e publikut, informimi cili është edhe një detyrim ligjor. Ka ardhur koha që të dëgjohet zëri i qytetarëve, në mënyrë që qyteti të mos përmbytet, të mos mungojë uji i pijshëm dhe energia elektrike. Ka ardhur koha për investime të çmueshme dhe jo investime publicitare.